Prokuroria për krime të rënda në bashkëpunim me Policinë e Shtetit, partnerët rajonal si dhe me ndihmën e DEA-s amerikane dhe SELEK, finalizuan një operacion të gjerë kundër narkotrafikut të koduar me emrin Ballkan. Lajmin e dha për mediat zëvendës drejtori i përgjithshëm i Policisë së Shtetit, Ardian Çipa. Hetimet kanë nisur në vitin 2015. Përgjatë 15 muajve, operacioni është kryer në partneritet me organet ligjzbatuese të vendeve të rajonit dhe në bashkëpunim me DEA-n dhe SELEK. Hetimet u drejtuan mbi një grup të strukturuar kriminal me shtrirje në disa vende të rajonit, i përfshirë trafikun e lëndëve narkotike, heroin, kokain dhe marijuan. Në kuadrë të këti operacioni, në Shqipëri janë arrestuar në total 14 shtetas dhe janë shpallur në kërkim 2 tjerë. Pas i falenderoj Policinë e Shtetit për bashkëpunimin dhe profesionalizmin, shefi i Prokurorisë së Krimeve të Rënda premtoj zbatueshmëri të ligjit parandalues në aplikim të ati antimafia, duke i sekuestruar pronat dhe pasurit e ngritura nga të ardhurat e paligjshme. Prokuroria për Krime të Rënda në vijim do vazhdoj që të kryjë edhe veprime të tjera që kanë bënë me aplikimin e masave ndaluse, parandaluse ndaj pasurisë në aplikim të ligjit antimafia. Si drejtues i Prokurorisë për Krime të Rënda, i shpreh Policisë Shtetit dhe gjitha strukturave të tjera ligjzbatuese angazhimin ton për një bashkëpunim efikas për çdo lloj rasti dhe çdo lloj çështje që ka të bëjë me trafikimin e lëndëve narkotike. Gjatë operacionit Ballkan, policia mësohet se ka sekuestruar rreth 27 kg heroin, 2 kg kokain dhe 185 kg hashash, si dhe një shumë të konsiderueshme parash në 5 rastet e trafikut të drogës.